Edhe këtë vit në Lezhë u organizua aktiviteti Shega Fest, një frut i cili simbolizon qytetin e Lezhës. Aktivitetet të tilla kanë për qëllim promovimin e vlerave të Shegës, që përpasuron gastronominë e restoranteve të zonës, ndërsa në Panajir u ekspozuan gatimet tradicionale, si dhe etnografia e këtij rajoni. Kryetari i Bashkisë së Lezhës, Pierre Ndreu, u ndal tek rëndësia që ka përdorimi këtij fruti në gastronominë dhe vlerat shëruese që sjell për shëndetin. Shega është simboli i qyteti, pasi jo vetëm që është e kultivuar masivisht, po është edhe përdorur si stakola në gjitha gastronomitë e Lezhës, po jo vetëm në Lezhë, po duke e përcjell edhe në vende të tjera. Ne na takon si bashki, si komunitet, që t'jemi gjithmonë afër promovimit tyre produkteve, që janë produkte krejt veçanta, që janë edhe mira për shnetin, përveç se në nderojnë, sepse janë produkte të cilat e kanë originën tu, dhe duke pas originën tu, identifikojmë edhe qytetin, punën e palodhut fermerëve, gjithë gastronominë që kemi ne, që dashmonë kemi elitë, bëjmë një promovim të turizmit me këtë rast, dhe gjitha bashkë na bëjnë ne që të ndihemi krenarë se kemi shumë gjëra për të tregu dhe për të thonë tjerëve se Lezhë është një zonë e jashtëzakonshme, me një komunitet të jashtëzakonshëm, shumë punëtor, të cilët bëjnë çmos që të punojnë me produkte si shega, si rushi, si ulliri, si shumë produkte tjera bujësore, të perimeve e gjitha. Tashmë, Bashkia Lezhës duke synuar promovimin e vlerave kulturore agroturistike, festën e shegës po e kthen në një traditë të bukur, që sa vjen dhe po bëhet më dashur edhe për qytetarët.